Ilir Luka me videon akoma më brënda është fituesi i çmimit të parë të edicionit të 22 të çmimit ndërkombëtar Onufri. Artisti autodidakt u vlerësua për një vepër që eksperimenton me muzikën, poezinë, vizuale dhe të gjitha vinë si një krijim eksperimental me vlerë artistike. Për arritjen e harmonizimit mes raritetit material dhe krijimit shpirtëror, servirur me një gjutë të sofistikuar teknologjike. Vetë artisti shpjegon se vepra e tij kërkon të ndjehet dhe jo të logjikohet. Në këtë lloj punimi, gjithsesi unë nuk kërkova që të sillja diçka simbolike, por është ndërtuar në mënyrë abstrakte, në mënyrë të tillë që puna të ndjehi, më tepër se sa të logjikohej, ose duke lidhur simbolizmat që ky element ka të bëjë me këtë element, ky element ka të bëjë me këtë. Në thelb, në fund fare, puna është poezi. 43 artistë shqiptarë dhe të huaj ishin pjesë e edicionit të 22 të konkursit Onufri, i cili nën kujdesin e kuratorit Fani Zguro, erdhi si një homazh për shkrimtarin Mitrush Kuteli.